Jemi drejt për drejti në këto momente, më pret në Viber konkretisht edhe një mik i imi, në fakt që më njerë sa po i shkrova është përgjigjur, është me mua Ardit Bobi, përfaqësues i organizatës studentore. Ardit, të përshëndes nga Prishtina, besoj se je mirë dhe të falenderoj shumë për kohën. Përshëndetje Maksim, faleminderit shumë me gjithë kënaqësi. Do donim të dinim më shumë në lidhje me këtë protestë. Do të jetë nesër, natyrisht një nga organizatorët jeni edhe ju. Ka ditë që është menduar, ka kohë që është menduar, apo janë këto ditët në fakt të ku vin kjo gjuhë e urrëties, kjo gjuhë e fyerjes, jo vetëm atje në fakt për ish luftëtarët, drejtuesit e UÇK-s, por edhe në Prishtinë, çfarë nuk u tha, çfarë nuk u fol, madje deri te gabimet që ishin në një ekspozit në sheshin e Prishtinës, gabime në fakt që nuk falen ku dërgohet historia e pastër e luftës së UÇK-s. Na dërgohet diçka më shumë. Po, Maksim, ideja për realizimin e kësaj proteste ka ardhur këto ditë e fundit, por doja të bëja një përmirësim të vogël për komandantin e UÇK-s Ramush Haradini. Nuk është kjo protestë specifike. Okej, Ardit vetëm ta... Okej, unë nuk dua të justifikohem, unë këtë, si lajm, du të them saktë, kam lexuar tek Radio Kosova e Lirë, tek portali tyre në këtë formë, unë e kam lexuar. Por, prandaj e ti për na dhënë detaje më të sakta në lidhje edhe me qëllimin e organizimit të kësaj proteste. Sepse ndërëm isha në një televizion tjetër ku arsyeja pse isha në atë emision ishte për ta hekur këtë dyshim, sepse kemi marrë gjykime nga këto portale që Parlamenti Studentor ka organizuar protest të nxitur nga disa parti politike apo edhe nga klerët e UÇK-s këtë rast si zotëri Ramush Haradini. Dhe kjo nuk është e vërtetë, por studentët janë për të mbrojtur lirinë, janë për të mbrojtur historinë faktike të popullit tonë dhe nuk janë këtu për të përdorur politikisht. Dhe ideja për zhvillimin e kësaj proteste, domethënë, ka ardhur nga nevoja dhe nga mlefi që i ka prekur studentët, që ju ka cënuar historia e tyre. Sepse studentët sot din shumë mirë të vlerësojnë, din kujt t'i thonë faleminderit, pse ata sot studiojnë shqip dhe lirshëm në vendin tonë. Edhe këto duhet ta mbrojmë dhe duhet t'ju dalim ballë atyre individëve që munduan të cënojnë historinë faktike të vendit tonë dhe mos t'i lejojmë që ata t'i japin kohë tjetër kësaj historie të vlefshme dhe as pak të lehtë ato vite cilat kanë përjetu vrasje, masakra, dhunime në burgjet e Kosovës dhe të Serbisë, individëve të paarmatosur, duhet të cekur, të paarmatosur, që përjetuan diçka shumë të tmerrshme. Duhet t'i bëhemi ballë, t'i bëhemi krah dhe t'ju themi se ata nuk janë vetëm dhe nuk do t'i lejojmë që historia jonë për kaq pak vite, domethënë për 26 vite, të njëllose deri në këtë mas, që mos dihet sakt se kujt i themi faleminderit dhe kujt t'i themi që duhet ndalet, që të mos vazhdojmë ta njëllos këtë histori kaq lavdishme. Unë kam jetë një të faqja Unioni Studentëve Shqiptar, e di sepse kur kërkoja për protestën, më dilin pikërisht ajo që hyra duke thënë në lidhje edhe me, kur përmendëm edhe emrin e drejtuesit të AK-s, por më pas lidha dhe me atë çfarë po ndodhi vetëm në Dukaqin edhe në Prishtinë, dhe në fund në faqen natyrisht të Unionit të Studentëve që e keni atje thuhet për protestën bashkohuni për të vërtetën, për kujtesën historike, për dinjitetin ton, për Republikën e Kosovës. Keni informacion, kanë kontaktuar, kush do të marrë pjesë, do të jetë një numër i madh natyrisht një protestë paqësore që keni kërkuar për nesër? Po, do të ketë këtë protestë, deri tash e dim që na kanë përkrahur edhe figura publike, tash me emra nuk
kisha dashur me i përmend se ndoshta dikush mundet me mungua edhe pse ka konfirmuar pjesëmarrjen, por mbi të gjitha në protestë do të jetë i pranishëm edhe vetë rektori i Universitetit Haxhizeka, i cili na ka përkrahur për organizimin e kësaj proteste dhe besoj edhe do të ketë fjalë rasti për këtë çështje. Kemi edhe figura të tjera, do të ketë edhe figura politike edhe jo politike, por e rëndësishme dhe me thonë ka qenë kjo këto ditë, sepse janë mundu me zhvlerësu këtë protestë. Pse mendon kështu? Unioni Studentëve Shqiptar, do të thonë parlamenti i PES, parlamenti studentor në Universitetin Haxhizeka është njëri ndër pothuajse të vetmit që ka marrë këtë hap shumë të rëndësishëm për të mbrojtur historinë. Dhe mediat caktuar kanë dashur me zhvlerësu këtë nismë që ka marrë parlamenti studentor. Prandaj nuk po kam dëshirë të flas në çfarë aspekte kanë quajtur Ardit? Besoj që për krojen deri tash e kemi marrë të madhe edhe nga figurat publike. Më dëgjon, në çfarë aspekti kanë dashur natyrisht ta nënvlerësojnë edhe ta çonin në kat tjetër, në aspektin politik, mendoni? Po, në aspektin politik. Unë besoj këto e kisha kthy në të njëjtën monedhë, ata të cilët kanë dashur me zhvlerësu Unionin e Studentëve Shqiptar që po bën protestë të nxitur nga partitë politike, unë do e kisha kthyr në të njëjtën monedhë. Besoj që këto media që kanë shkruar këtë lajm pa pikë informacioni, besoj që këto vetë janë të nxitura që ta zhvlerësojnë këto nga këta individ cilët e kanë bërë këtë qëllimin e kësaj proteste. Domethënë, këta individ që kanë shkruar kundër UÇK-s tash i mundohen të përdorin këto media që ta vlerësojnë çdo nismë që është e vlefshme për ta mbrojtur këtë histori. Dhe po mundohen duke marrë pa pikë vlerë, domethënë pa pikë informacioni më të vogël, që kjo është bërë nga disa parti politike, por jo, studentët janë krenar për këtë çështje cilën e kemi marrë përsipër dhe ta mbrojmë. Prandaj ne nuk zhvlerësohemi. Nuk zhvlerësohemi sepse historia është më e vlefshme se sa informacionet e tyra të vogla dhe të deformume për ta njëllosur këtë histori. Nga Universiteti Haxhizeka do të marrin pjesë edhe profesorët, drejtuesit e këtij universiteti, të gjithë edhe studentët. Është dikush për shembull që nguron ose ka thënë që prit, ndoshta nuk marr pjesë? Flasim nga ata që drejtojnë universitetin, apo nuk keni pasur të tilla kundërshtime, nëse mund ta quajmë kështu? Tam të drejtën, nuk jam pjesë e parlamentit studentor, por jam përfaqësues i organizatës që udhëheq parlamentit studentor. Domethënë tash kam përfunduar punë me parlamentin studentor prej që kur kam mbaruar edhe studimet, por e di kur kam bashkëpunuar me studentët, me anëtarët e parlamentit studentor, karrollat e studentëve, nuk më kanë thonë që kanë pasur ndonjë vështirësi të tillë që ndonjë student ose ndonjë profesor kanë nguru që të marrë pjesë në këtë protestë. Deri tash nuk kam një informacion. Edhe pse kjo është mburje, megjithatë është e turpshme që ka ardhur puna deri në këtë pikë që ne të dalim edhe të mbrojmë vlerat kombëtare, që është njëra prej krenarive tonë më të mëdha ushtrisë shqiptare e Kosovës, dhe kemi ardhur deri në këtë pikë që ne të dalim të mbrojmë nga shqiptarët. Do të jetë nesër nuk kemi duke mbrojtur UÇK-n nga Serbia, por jemi duke mbrojtur nga shqiptafalësit. Dhe kjo është shumë e turpshme. Shumë e turpshme. Vërtet kështu mendoj dhe unë, por më thuaj do të jetë nesër në orën 12 në sheshin kryesor në Pej, aty do të vazhdohet në një marshim apo jo? Do të jetë thjesht, do të ketë fjalime vetëm në shesh? Jo, do të kemi fjalime në shesh, aty do të qëndrojmë. Do t'i kemi fjalimet tona të cilët do t'i përfaqësojmë këtë rast studentët, do t'i përfaqësojmë stafin akademik të Universitetit Haxhizeka, po edhe besoj që do të na bashkangjitet, pak në kështu shpresoj, do të na bashkangjitet edhe kryetari i komunës së Pejës, zotëri Gazmend Muhaxheri, dhe besoj që do t'i japim vlerën e duhur kësaj proteste. Nga Deçani do të ketë
Do kemi informacione ose nga Gjakova për shembull, pjesëmarrës, apo I keni bërë ftesë? Deçani nuk dohet nga peja, si gjithmonë. Po, është shumë afër, prandaj pyeta. Besoj që do të kemi përkrojën e madhe prej Deçanit, kemi studentë të cilët në universitet janë nga komuna e Deçanit, dhe ata janë si gjithmonë të parët të cilët e mbrojnë ushtrisë lirimtare të Kosovës si gjithmonë. Do të kemi nuk e kemi probleme Deçanit. Do të kemi ndonjë pankartë kryesore se çfarë shkruhet aty, a mund ta dim? Këto parullat, pankartat që udhëheqin protestat për shembull? Me tonë drejtë nuk ju marrë me pankarta. Okej. Do ta shikojmë nesër atëherë. Kam pas organizime tjera, besoj që dikush nga studentët ose nga qytetarët e komunës Pejës besoj që do ta bëjë atë duhurën. Le të shkojë ashtu siç keni menduar, natyrisht një protestë paqësore dhe ideja mi që na sqarove çdo gjë në lidhje edhe me qëllimin. Ju përshëndesim shumë nga kjo studio.